Dok ne što? Besoj se po. Po sarokom ali ne boj tjeli? Mhm. Čiko, edhe me lesh edhe në milo, të gjobet? Miro, grua, miro. Se vi shkozlojnë qikanën, të marqumshin se unë nuk kam kohë. Mirë. Lërë bukën se ta bëj unë. Babit se do marrësht qumshin. Mirë, sa është ora? 6:20. Mirë, pash. U së të mbash. U prit 5 minuta t'i kim bashk. U bëra vonë. Hajde, mirë, pash. Mirë, Ana, gjoni mamit, lekët e bukës dhe të qumshit i ke këtu mi tavolin. Kur të kthesh nga shkolla, mos harot marrësht puse mirit e këpucari ynë. Edhe faturën këtu t'a lash. Dhe gjove? Mirë, mami. Mëngjesi. Mëngjes, Gjelasi. Pikët të shkaj qumësht. Në hajde, vish për parsen. Që mi kem për lapsat në i dira? Nuk ti kam regu lapsat jo, për hajde, vish për parsen. Se më plasa me këtë qumësht. Këpucu t'i kem bafu? U që më gjithë më, po pëse mora dhe këpucu t'u në të t'i cilë ty? I marrë vetë. I merë po si, ti si ku ma bëmë për i natë. E dua për i natë. Lore, imbën dhe. Imbën dhe, por do të t'i lithun sa koma s'ke mësuar. Po, si imo, s'ka mësuar. A, lori t'jallët. A, t'pon më t'jallët.
mos e mbrali, Lore nuk du. Dijo miri, i ka të lasho ta dish. I, sigur nuk e di unë se nëzitati. Të preda i, ati e para dyqanit. Dijo miri, o t'i them babi të, e di ti pastaj. O lele, thua e thua, atë duha dhe unë t'i thuash. Po bom një kora dhe unë që i e dijo marzit e tua. Pritë të dalim bashkë. Nuk tua, shkoj vetë. Me qërësin ku shkon? Kjidhësh. O, u që nga ina që i mathis, ma mori mëndja. Puna imi një amin atë që. Se këshu flasin qunat me edukat, ti kështu tërpëron edhe vetën edhe prindrit. S'ke pun me prindrë të miti, more vesh, shikove të në tonë një. O? Ke për ti pa prindrë të miti, mos ki me rak, mos ki. Thank you.
un kam përgatitur në fletore. Mirë, Florina. Ti e ma të tregojmë gjithmonë të vërtetën, të partia dhe gjagjen dhe, ta mësove pionerë që të jemi gjithmonë të sjelëshëm, të edukuat të mësojmë mirë në shkove që ka një të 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 një Shumë mirë, Rudina. Po, qëto të thotë që gënjeshtra i ka këmbë të shkutra? Kur do të më thotë nga ju që gënjeshtra i ka këmbë të shkutra? E tira? Gënjeshtra i ka këmbë të shkutra, do të thotë që gënjeshtra dhe më një herë. Pardo të koni? Gënjeshtra me nga dhe ose nesër ose pas nesër, kështu që ne nuk duhet të gënje i masë shokët asë mësuesën. Edhe asë primërë. Dhe të t'idhëm i mirë, pra, të t'hemi gjithmonë të vërtetë. Që e kujton shkondë, kopështa për qërdë. Malision që, a? Mëso një të vishesh vetë, pas ta hajde mësua beta, ta lidhë. Falemin dhe. Mirë, mirë, një thuaj të vinë klasë. Mirë. Të vitë tani me njëre, po së erdi shtohet fa. Mirë. Tani, kur bëni në një faj dhe nuk ju shikon njëri, thuet dhe proni. Njëri! Më shusë më tha që të vishë në klasë. Nuk. Ajo më tha që të vishë të ashtisë dhe shtohet faj. Fuj më zori gjumë, po më nuk më zori gjumë. Kur që të rëgojmë të susës, pas në rria e të pa vetë. Miri, hajtë të shkojmë, se e më falë dhe e të falë, së është e mirë, që të mëni pare në klasë. Mirë po... Futë në kanë dhe tua që më lau mami. Jo. Mirë tua, dhe një është reka këmë të shkurtra. Se të bëjnë. Dhe gjo, bajtë sa më kështu të mos duke. Hajtë. Gabimin që kishte bërë dhe nuk kishte guxim të ngrihej të thoshte se fajne kishte vetë dhe se kishte drini. Hajde mirë. Afro. Përse nuk vjen në klasë gjithë shokët? Po në dritare, pse vjen e na prish mësimin? Uli duart. Rri mirë. Uli duart, thash. Qetësi. Pas ke grisur edhe për parësën, he? Po pa në thuaj, ku e gris e kështu? Nuk do të flasish? Mirë, të pyesim klasën atëherë. Si me ndoni ju, e nderon mirin kjo sjedhje? Jo! I dhe gjon? Po përse nuk e nderon? Pa e dira.
Një zërë si miri mësue se ne ta të përon të gjithve. A i kështu ja bën qefin armiqve burgjesve dhe revizionistve. Jo, dira miri vërtet ka gabuar, por jo për t'i bërë qefin armiqve. Jam burgjes, jam revizionist, jam shqiptar! Miri, Fatmir! Miri! Theu, miri! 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 Mos e mërzit mësuesen, miri! E të barëm, që po të ke? Që ku tanë të dënohet miri. E ti mëjë që ke? Që ku ne nuk dim të plasëm. Ma në zirëm të dëdaluar, pale. Ullëmi. Përse qanë e dire? Këdam se më shajtë, më përqeshir. Mire, dire, mos qaj, i goqa vajzë tani, pushën. Dhe ju nuk bëni hiq mirë që i përqeshin njëri tjetërin. Më mirë t'i vini gishin kokës për këto që në ndonin. Ta marim vërsi e shkjo punë. Edhe nesër do bëjmë lëvizjen e klasës. Tani vazhdoj mësimin. Enke Leida? Ku e paske grisu për parse kështu more birë? Pra ndaj s'paske shkuar dhe në shkollën? Hajde, hajde se ta qep nëna. Jo. Hajde pra se ta qep nëna, hec. I vogli në. E pasun zësë t'ju, edhe qfar. Në ditë ku punzitoja për në shkollë, ndalon një vetur. Shë që mësua se më foli njëse nga mbranda. Afrohem, shon një njërit pa njohur. Nuk më njën, jo i thëmë. Ishte një nëzënësim, sa më tha emri më kujtua. Qisa që maroka që? Njerë bile më ka bërë të qaj në mes klasës. Një gjë nuk do të harrojmë në arsim të artë. Kur nuk do të shkelim personalitetin e fëmijës. Shkelja personalitetit është fyrja më e rëndë për ta. Kë nuk të falë. Dhe me të dhe. Gjensi? He, Gjensi. Folë, që ka ndodhë? Po që du të jetë për nësë mirë? Ja që është posi? Dhe me thëmë, du të përjashtë të mirë nga shkolla. Kushta që du të përjashtë të mirë nga shkolla? Asë njëri, në dhe. Skep se me ndonë gjëra tila, Gjensi. Në falë nësës. Thank you.
Mirë thot ustaj, mos e ndi shumë se do të mbetesh gjithë jetën duke bërë vrap. Është i vjetër? Jo, nja 25 vjeç. E po e pasën nga përvoja personale atëherë. Mos fal, më ku do të shkojmë drejt? Nuk di dot ose. Do shkoj në shtëpi, mamaja vjen vonë, më prit vllai. U, dale. Mos i shit vllai një rrumbullak me sy kafe. Ai është pse? U inatos dhe më kërcënoi, çfarë inatiu? Çfarë tha? Më tha që ta rregullon babi im qefin. Mos u tap. Nuk ta vëm shumë tha. Kam frikë se do t'i thot babit. E shkreta unë. Në mos ai dikush do t'i thot. Pastaj edhe mua nuk më pëlqen kjo gjendje. Më bën nervoz. Lore tosi, do ta zgjidh unë këtë punë. Po zgjidhe pra. Ke kaq kohë po e zgjidh. Miri! Genci! O Genci! Urdha! Ku është Miri? Nuk e di. Nuk u kthyet bashkë nga shkolla ju? Jo. Ishe në shkollë ti? Unë isha. Po Miri? Genci! Mirëdita, Gjysha. Mirëdita, Gjysha. Ka marrë pak mamën telefon? Ka marrë, po si. Hai. Flora, të kërkojnë në telefon. Kush? Vajza. Pse? Nuk e di. Po kjo. Vura një kafe, bio një karamel. E ku më pjetë kafja me në? Kese drejt, mi gjatë. Ika, po ku të qkosht ashi? Në polici, ku tjetër, mos e ka shtypur në i mështë. U, larkë qovë të bio. Mos e largohë e shpia, në? Ska asë një rast aksidenti, i mora në telefon të gjitha rajonet. Mos u bëni merak. Unë e mora emrin shënim dhe do t'ju njoftoj. Ju faleminderit shumë. Mos u shqetësoni, ndoshta do t'jetë haruar duke luajtur me shokët. Jo, shokët janë të gjithë në shtëpi. Asë në shkollë nuk i shkuar sot. Fëmijë prapë. Deri sa nuk ka asë një aksident? Tek ne nuk rëmbehen fëmijët si një talik shtu që... Ashtu e shokë oficer, po prindit i vetë e mëndja gjithmonë për t'keqë. Mund t'keqë shkuar nga liqenja, mund... Nese, më falni dhe ju falem deri shumë. Shkagje, e kemi detyrë, ju bëtë shumë mirë që erë. Miru pafshim. Miru pafshim. Shoqe! Urdhro! Po e gjetët djalin më përpara, na njoftoni se edhe ne jemi në merak tani. Po, po, ju falem derit. Urdhro! E jo, quna po vjen të ta Flora, pas ke gjetër. E kërkuam dhe ne të ta Flora, po nuk e gjetër. E gjetër? Jo, më i thanien, në rajon më than nuk ka pasur në i shtypje nga makina. U ku qkonë mande edhe ty, ja si kur ka ardhur, dy gjëmë mua. Mi gjeti mua të zezës të uajta. Sta Flora, lartë ka ardhur më susja e mirë. Mirë. Mi gjitë me korbë. Që janë të kjellë me mama. Mirë thot, korbë dhe së të rosur. Edhe mama ja. E mama.
Mua s'a mori mendja. Nëse po çfarë ju than polici? Po ja, aksident sikur s'ka pasur sot. Po shumë mirë duhet të gëzohemi atëherë. Kështu them edhe unë do gjindet. Po ku është moj Sania? S'lam vend pa e kërkuar. Te kushurinë të Stefit shkuam, te ime motër, po. Rrugës nuk lam njeri pa pyetur. Po mikër mendja. Nuk është bebe të thuash se humbi rrugën. Pije bio të mbledhë zëmërën. Falenderit, profesor. Ua, si s'me vajti me ndje fare për këtë. E po vini të reja, moj bija, të pavuaj tërë. Ka një hapi për mi. Kot nuk di nga qyteti deri këtu njeriu. O Çuno! Çuno! Këprit aty morbir. Në qytet e ke shtëpinë. Hajde të t'jap nëna pak bukë se ndoshta t'ka marrë uria. Nuk më hahet. Mirë se po ta sill aty. Miri, që bërë thëmë? Që ka ndodhër, mërë folë? Hiq. Hajtë, hip. Tjatin, si që duke do ketë rahur e jëma, pra ndaj ka ikur. Njerë ka thuaj. E kuptova unë që ishte jetim. Mon duke t'jeni mirë kjo. Si shkon me shkollë? Asgjë, asgjë. Po më thuaj që prapësira ke për sot. Do të hapësh gojën apo jo? Kështu e kemi punën, a? Mirë. Po më hanë duart. Unë e di, ti s'ke zemër të mrash. Prandaj sillesh kështu ti? Se e di që s'kam zemër të rra?
E di në shtëpi që ke dalë të mpresësh? Si cukë? Nuk e di. E pra? Deri sa ke dhe qandër me vete, do me thënë se në shtëpi s'ke vajtur fare. Ore, do më tregosh që ke bërë përse ke ikur nga shtëpi apo jo? Babi, unë jam njëri shumë në keqë, e di dhe vetë. E di të ke vetë? Po pse mo që ka ndodhë? Ha? Pastaj ti di ishe djali mirë, kur u bërë ka që keqë, brënda ditës? Nuk të asem do t'jo, mos më lutë. Ashtu, ha? Shiko, shiko. Stevi, kërë më qire pak më prava. E në parku industris? Më thoni lutëm, është këthyrë nga alëthimi shoferi Stefi Petro? Kur të këthet, i thonit visa më parë në shtëpi. Jo, jo, falemderit. E bje. Falemderit. Amor, do flasësh apo jo? Pajde këtu. Amor, lëviz! Në shkollë s'pije tani? Ja fol veti, qëfar duhet të bëj unë me ty? A, nuk e di, e? Lere gjelin, edhe përgjigj mu mua këtu. Vajtët sot me anë në shkolla, po jo? Jo, se... Se qëfar? Të zuri gjumi? Jo, bashkë dollim, për ajo... O, ha, mërë fol! Pse nuk e mërë të imane, no, babi? Ore... Po unë s'po t'pyës ty të martojmë apo jo anën. Pastaj, pse me ndonë ti se duhet martojmë anën? Kam dëgjuar. Ku ke dëgjuar? Në zonën tua të gjumit, kur bini të flini me mamin. Mami nuk do se është sportist dhe pa universitet. Asu nuk dua. Jore, po pse s'thua që paske përgjuar ti? Jo, për kokën dhe ne nuk kam përgjuar kurrë, babi, po ju flisni me aqë të lartë, si do mos mami ku ndzehet. Harun që mund të të gjoni dhe komësit, për kokon dhe ne nuk e bëjmë e qëllim, unë blizë dhe veshët, po fjallet më e në vetë. Të ka marrë uria? Të djallin e njeti? E petan është do më njësë para dyqanit të frigoriferve, sa ty puna. Në di pse u bëheni me rak për anë, kini frikë nëse në menaj sportisti. Prandaj së të rote zvajtën shkollë sot? Jo, po nuk dua babi që anë, dhaj. Në di është urpi maftë për në. Dhaj o palenë tonë. Palenë tonë dhe del me ato, sportisti. Shiko këtu. Të mos dëgjoj më të nëzjerësh nga gojat të tila fjallë. Mistres. Pastaj, Ana është vajzë madhe. Dijshmën. E, ashtu thua ti, për po ta qua e ti dhe mami gjithë të mirat e që bën Ana, nuk do të bërtis dhe mami Anës, të mos të dëgjoj më për ta. Ehu, a e di unë e di. Mira, mirë, mjaft është. E ajtë lemërëm shtëpi se kush e disa merak do t'jenë bërë. Kemi luaj pak të makinën time, se s'kam kohë për esë. Takojmë i nesër. Miro, miro. Hajde, shnetë. Miru pashë.
tjetër. Në një tjetër. Desha të flas pak në telefon. Oh, urgjent. E di si është puna, kam një hall. Ka ikur këy prapë nga shtëpia dhe gruaja nuk e di se ku është. Mirë, mirë. Do presësh pak se është zënë. Faleminderit. Unë ra njërë altinin tim, dhe i ke parti, i ku me tre në lushnjit e gjyshja, në lushnjë e mojt e gjyshja. Janë bërë shejtanër fëmijit. Mirë thot ti me vjerë, tani fëmijit lindi me televizor. Nuk duhe në rahur fëmijit kur. E, ashtu është, drejt, po nga njerë ta sjeli në majtë hundës. Mi. Ti vjen e lodhur, a i thot e umba qelsi në shpis. Ti thua shko merë majgurja, i thot, ohu, do los me top. E po, nerva janë dhe këto të shkreta. Stefi është. Mu si të që gje. Po dhe aji nuk mu duke i mërsitur. Alo. Vërtet e ke gjetur, Stefi? Aty me ty është? Ne jemi të dëgjojnë që i këzarin. A mos ma pruf shkokën. Ma e babim. Nëse se, një një është gjallë. Që është kjo fjallë, Genci? Po i të gjithë thoshë se mi ndë të këtë shtyrë për makina. Genci. Mi, mirarqë. Po të thash për të lorë asë më të vinë. Ku kish gjetur? Nuk e pyeta. Ta prishi gjakun dhe ta bëri ujë malukati më i korb. Trapti mama me këtë fjalën korb. E po kshu ditë flas fat. Shqyrt që u gjen dhe mos paçit më të keq. I ka unë sem pret aty. Faleminderit, po ku do vesh me gojë thata? Ana. Një herë tjetër shikova me të hatri për kokë të shejtanit. Vesh mos më ardh në shtëpi se të vdekur do ta bëj. Ngordhesh me ta ngordhesh. Ko panisë mirë mirë që ta bëj me të. Dorë, shëtitja, shëtitja dorë. Nuk thoni shqyrt që shpëtoi. Fëmi jam, do të bëjnë edhe një gafi. Të bëjnë me gjani, po jo të tila që të nga vej gjaku në themë. A jo, unë si kam rao kur fëmi. Ku di unë, s'më ka bërë zemrat e vedorë në ta. Pa kuj ti njau kjo djallë kështu, ha? Po ha, më ja thuaj. Ben njërës më të mirë se ju. Nda që tije, nda Shtefi. Po pije në shokru gaqë. Pastaj dhe shkolla, dhe shkolla ka faj. Nuk është mirë që kur bëjnë gabi me fëmijë, të hedhin fajnë shkollës. Më fani po... Nuk më ngele të atër, jo. Ne bëjmë që mos t'i edukojmë mirë. Bëjmë edhe gabime, sigurisht. Por as ju mos ja lini gjithë barën në shkollës, as ne nuk duhet mendojmë se gjithë shka varet nga familje. Ashtu, vërtet. Po ja që në kohët e para, tjetë rëndësi kishe prindi dhe mësusi. Dridhëshim ne për para babajt dhe mësusit. Kishte respekt, fëmija. Pse do të thuashti? Se mësusi nuk e lëshon të shkopi nga dora. Me këte nuk jem dakord fare. Më falni nuk ju një. Po, nuk më mërë mendja që juve fëmit ju duan nga frikë. Jo, jo. Po eshe? Kështu që edhe mësusin nuk duhet ta respektojnë nga frika. Mirë thot mësusia. Mësusia mirë thot, po nuk e do një drua i mi sot të thuaj. Po e, atë thëjmë edhe unë. Bjeri pjetë.
Gjezve në ke dhënë? Po. Florën, që vajzë që kemoj, nose, nose, mashallah. Ju bëshoqe, e ka kra? Ashtu vërtet, po ka punë shumë, lodhet. Në një anë shkolla, në anën tjetër stërvitja, shtëpia po do. Florë, le të lodhen sa se për vete e kanë, po hë, a i gëzuar. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Lërë stërvitja nëso se su bëqa meti. Shiko kafenë, mos në tërë. Mamit do t'i kërkosh të falur. Mirë, babi. Edhe mësuses. Mirë. Në qovë se nuk do bësh asë një gabim, deri sa të mërë shkollën, do të marrë me vete një uftim. Vërtet? Do t'i apë dhe makinën të angasësh. Babi, unë së ndërojt i masë një tjetër, ta dish. Dale njerë, dale, jo vetë muat mos më ndërosh, po asë mamin, asë anën, asë mësusen. Po mësë se ndërojnë për vito, babi, ku se prindit kurën e kurës. Ashtu, a? E, si thua, do ma japësh fjallën? Babi, nuk t'apë do t'fjallën, do vi prapë gabim, Edi. Si theore? Me t'jo, babi, nuk do bëj gabimit, po me mamin dhe anën... Numra janë këto që po më bënë? Po pse nuk i do t'i mamin dhe anën? Nuk sem se nuk i dua, babi, i dua shumë, po... Të sem të vërtetën, se si nga të ruan, asë nuk dua, po... Ja, pëse nuk bëj gabime kur jam e ty? Shiko këto. Të gjitha këto janë justifikime. Unë dua që sot ti të më japësh fjallën. Ti si kur do bëhe shofer kur të rritesh apo jo. Shoferat e mbajnë fjallën. Unë dua të bëjmë i mirë se ty o babi, por ja që gabime dojnë edhe pa dashje. Po mirë, për gabimet pa dashje nuk e kemi fjallën. Vërtet? Vërtet. Këto ka tërë. Po si burrat, e? Miru pafshim. Miru pafshim, falem derit shumë. Po e shkajta unë bëra bërë fare. Po që shkjo sërvikja me i bëjë, po ti s'ka një rëndë dhe drek? Nuk ma atjo, po mlej dyko kramonës. Ke frikën? Jo. Ti e di që frikët sa këti kam shumë zërë. Po nuk besoj dhe të rajt. Hajde. U miri! Një që gjili? Që gjili bukur. Nase. Në ngri dhe gjako në miri. Babë dhe mbajqik. Lara. Gjithë lagja ku të si të kishë shtu për makina. Njës sa qik gjithë njës dy të kishë në gojë. Proshëm që ishe djallit gjuar dhe i mirë. Po si, i do gjuva vetë, jam e këto vesh. Ishte ardhë dhe mësusja, jetë është sisa po iku. Sa monon dhe se ishe gjallë, të gjithë luan të të shani. Dhe ishe aty, me siguri mame dhe të rrithë. Babi erdhe? Ullove? Po miri ku është? Në ngri u gjakun sot miri babi. Do të mbaj mamë këtë ditë. Mami u bë keq. Miri,
keqen, motra. Po çka që bën kështu? Miri. Po shkoj unë, babi. Shko, shko. Mos harro gjallë perasim. Mirë, mirë. O, Miri, u kthejme në shpjetrim. Shkemi, Rasim. E soli kokën, thuaj. Po e gjete, Stefi. Ja, ndaj nga rruga e Kamzës. Qyqë, a dera tje kishe shkuar t'i ore ditëzi? Ma le të kërkoj një të mirë një orgjint, he? Pa e ke kuptuar gabimin, apo jo? Që gjithë se jemi popo ma lqo veshin. Ashtu. Miro papshe. Të mira. Stefi. Më falë, Fatos. Falje kërkojt për 5 minuta, jo për 20, a hajt drehi. Mos unë zedet, ja ashtu ishte puna, na kishte umbër vlaj. Qëfar për të qeshu do të nga bështë ashti? A u dhe ti. Miri dikëm. Shko ty, shko. Unë nuk do të vi. Qësht kjo, edhe se na u bëvon? Nuk jam mas për sërvit, jam për... Ana. Do si shko, shko. Unë do të kthehe. Si shpuna? Më lërë sot. Jo, nuk të lë. Erdhe? Urdhra, zatrate, urdhra se e lodhur tërë ditën e ditës, haj. Mi më brëma, si unë rrës. Po si, po si. Flora. Hajde, urdhra. Mos e rrisi do të ake të rraur, Stefi. Ja duke që ka qarë. Mi më brëma, mami, i dhe më falë. Të të falë, e? Jebi a gjelin, mamit? Urdhra, ma. Duhet se rrë kërë sonde. Lera tani. Po si ta lëma, thashtë se u qëmënda. Gjithë lagja luajt i vëndit për të mistrec. Po kujti në gjave mërë dreqë këshu, ha? I kujti e ti që silesh në këtë mënyrë? Ha? Ha dhe fol! I jua, jam e shtetit, jam. Si? Për lafe je i vetëmi ti? E po lere, të një të thamë falë. Jam ngo për unë me premtimet e ti. Hajde në ashtë në banjo! Që ka një që është një pëllëme për në luar mënqë. Po kur të rritet? Ta është mu se shtypinoj makina. Mo të mbyta, vajta dhe në polici. Nuk dija se shtë bëja. Po nuk ka faja i, jo. Për deri sa ti nuk e qofton kur, po e merë me të mire, i hapë sytë pëse të mos bëja i kështu. Kjo tjetra po sot e gjeti ditën për shtërvitje, shtëpia rëmuj. Ti natën shkone, natën vjen. I dita të lashe të shpis një mua vjen. U shështë e keqe pasaj? Mami? Mami shanë, mami në dhehet. O, grua. Me lërë dhe ti të ashti? Dë gjo këtu. Mire është i vogëllë. Po asaj të madhe si doja bëjmë. Shkon prap me atë sportistin. Se kur nga dha fjallë? Heu. O, Stefi, që përhet kështu me ta? Ana, ka mundësi të flasësh qartë? Po ja, unë atyre u kisha dhënë fjallën se nuk të të shoqërosha më me ty. U kisha dhënë fjallën? Po ti më ke dhënë edhe mua fjallën, si e këto fjallë kështu? Po ishte atyre në fillim ti, akoma s'më kisha thënë gjë. Po pse duhet të ta thosha me fjallë? Mirë, Fatos, unë e bëra këto. Ashtu kryon rrethanat. Po pse s'më ke thënë? Gabim kam bërë. Sigurisht i gabim, gënjë ande, gënjë edhe këtej. Ty s'kam gënjë, pra ndaj s'ke drejt m'akuzosh. Në s'kam thënë vetëm e vetëm mos mërzit e zotrove. Mirë, mirë, mos më nxej. Tash, kod më pure të sot. Kisha mbaruar një këtë punë. Nuk e merë me mosim ka par babi kishkallët. Merë i tut nga vetja. Më mirë të ngishërën palati si për. E pse të erdi tut? U, Fatos. Ti s'ke pse mërzit e shtike, prind. Kurse unë, po unë jam i përbuzur këtu. Nuk njojnë pra, ata nuk kanë faj, pra ndaj. Thuaj u ti pra? Jem, rëshkoni. Po t'jabe dhe fotografime vete, është me punë e rokt mirë. U, Fatos. Të ka marru ria. Edhe mua më ka marru. Do duhe, një? Mos ta bush në gjore, budala. Dale se të zgjidhe.
të vegjël. Ty kush sa të vish këtu, ha? Babi iku. Kush iku? Gjeli, flutroj nga dritarja. Po e ishe lidhë, ha? E zgjitha unë. Prap ti. Miri. Thuaj, mamit, pse bëm kështu? Si? Organizmi i fëmijëve të vegjël që karakterizohet nga një rritje dhe zhvillim i brullshëm ka sidomos nevojë për një ushqim të pasur dhe të shëndetshëm. Ky ushqim duhet të përmbajë të gjithë elementet përbërës të tij. Pas kanë dënuar, a? Miri, që këti me motrën të ndë e kështu? Që të kanë bërën ty? Më thuaj. Nuk më ke motrën më? Nuk më do? Aha, të ka. Ti i mirë i motrës, ti i gjeni i motrës. Jo, Ana, nuk jam i mirë i motrës. Në jam i keqë i motrës, se të kanë kalëzua. Këtë që më puhë. Nuk e fajti, fajnë e kam unë. Jo, e kam unë, se unë kam kalëzua. Po ti, këtu do të rishë? Hajde, si, fe mund bërët. Jo, ti e di babit nuk e kësaj fjallën. Shko të skajgjë. Ana, më skojto se ti nuk do të shaj. Mirëmbrëma. Vaj shio kështu? E mbarove stërvitin? Pse na gënjen, moj bi? Jo, babi. Si jo, moj. Po t'ka par djali. E kur t'ka par djali, mere me mënd bota. Që janë ato pritje për cilje ditën e natën? Po ti si kur nga dhe fjallën? Harove që nga dhe fjallën? Sot u bëm për të vërar vetën?
kurse ti mendjen tek stërvitja. Zaten ajo stërvitja u bëse pep. Nuk më dëgjoj u tatë ki shequr kur nisi ky muhabet, po jo është vajza edukuar ana. Kur dhroj dukatën tashti. Po tham se mori fund kjo punë, moj bi. Kurse ti pas ke filluar prap. Në bërë gazën e botës. Shua moj grua. Pa pandaj më thot fatua për ditë, mua fejoj e qupën Florë. Po unë budalaqja, hiq mendje. E po mjaftë, mjaftë. Na thuaj, moj bi. Na gënjen. Ju më keni detyruar. Pa ma shpjego pak, se nuk të kuptoj. Keni të drejt me ndonjë që në gënjej. Për dersa nuk u kam thënë vetë. Unë vërtet u kam dhënë një fjalë. Pa të rekur nuk e një mirë fatosin. Dhe këtë bëra për hatrin tuaj. Kurse ju, asu interesuat për të. Unë mjaftuat vetëm në dy gjëra. Sportist edhe pashkoll të lartë. Si do mos mamaja. Unë do të thosha. Por jo sot, jo nesër, ti babi vje i lodhur, mami shpesh e mërzitur, edhe idea që nuk të pëlqente kjo bisedë. Nuk prisje do të mbaroj e shkollë. Pastaj, nuk kishte djemë të tjerë Tirana. Ky ishte i pikuari nga qielli. Mama, përderisa nuk e njeh, nuk e të drejtë ashash. Më mirë të mos flasim, se kjo vete ja thot të gjitha. Sdo mën të prindrit ka që u deshën sa u rritën e u dhe në shkollë. Të është ti... Mama, ti e nervoze nuk ditë stua. Po kushta me mama që unë së dua? E dhe gjonë mërë, Stefi. Unë jam nevrike. Unë nuk di se që them. E dhe gjonë si përgjigjet bia nënës. Po nuk keni faju, jo. Fajne kemi ne që u kemi përkëdhelur shumë. Gjani mamit, shpirti babit. Nuk ju ka munguar asgjë, prandaj tërboheni kështu. Qam këtu me mama, po s'është e vërtet, nuk është e vërtet. Më beso ti babit paktën. Unë jam fajtore që s'u kam thënë. Po për kokën tënde unë do t'u thosha. Ai është djali i mirë. Unë këtë ditë u them. Dhe për ty mami, ky babi në shofer ishte pekuar nga qielli. Kurse për mua ke pretendimet si zonja madhe. Ti edhe mishti dhe dzizat. Edhe për vete dole prapi mirë. E ke zakon ti gjithmonë do rëmbesh. E kam dëgjuar 1000 herë këtë fjalë. Dëgjoj prap. Nuk vete kjo punë kështu, dëgjon? Nuk jemi në rregull. Po dole ku vete? Do nxjerr djalin nga banjo ose e bëm shtëpinë. Stefi? Jo, jo. Me këtë kronik mbarojmë panoramën rreth kampionatit kombëtar. Jo burr për futbollin i harom të gjitha aktivitetet e lojrave me dorë. Na lëro grua rehat. Voleybollit për meshkuj. Të shtunën në pallatin e sportit Partizani u takuan Partizani dhe 17 nëntori. Ndryshe nga parashikimet, skuadra e 17 nëntorit jo vetëm që i bëri një rezistencë të fortë ekipit të Partizanit,
por me lojë të mirë në blok dhe me një sulm të shpejtë të fuqishëm, arriti ta fitoj ndeshjen. Skuadra e Partizanit luajti nën mundësitë e saj. Veçanërisht dobët u paraqit në setin e tretë, të cilin e humbi me rezultatin 15-5. Këtë ndeshje u mbyll 3-1 për ekipin e 17 nëntorit. Për të na folur rreth kësaj ndeshje, kemi ftuar sonte në studio kapitenin e 17 nëntorit, shokun Fatos Gjini, i cili dha kontributin në fitoren e ekipit të tij. Shoku Fatos, fitoria padyshim entuziazmoi tifozët e skuadrës suaj. Jo vetëm se ajo arrit kundër një rivali të fortë, është ekipi i Partizanit, por edhe për faktin se skuadra juaj erdhi në këtë ndeshje mbas dy humbjesh të psuar radhazi në kampionat. Ç'u do thoni ju pra rreth kësaj ndeshje? Fitoria na gëzon, sidomos kur ajo vjen si rezultat i një loje të bukur. Kuptohet që humbjet e fundit na bën të ndalemi seriozisht dhe të analizojmë punën tonë. Ne u përpoqëm të evitonim disa dobësi në lojën tonë. Sidomos në blok. Po, bloku ju në ndeshjet që umëm ishte pika me dobet. Për ekipin e Partizanit, shumë të në thoni? Ngelet një nga rivalet kryesore për titull. Me ne a i luajti mirë me priashtim të setit të dytë e sidomos të tretë. Në qovë se do të vazhdoni të luani kështu mirë, atëherë edhe për ekipin e 17 ndorit ka shpresa të shumë të për titullin kampion. Ne do të përpiqemi të bëjmë lojë të mirë, sigurisht drejt titullit kampion. Si mjaft skuadra të tjera dhe ne synojmë. Juroj sukses juve dhe ekipit. Faleminderit. Mbas intervistës me kapitenin e 17 ndorit, Shoku Fatos Gjini, të ndjekim një kronik tjetër të ndeshjes në ekipit të Dinamos. Ndonjëherë në televizor të rubrika sportive. S'ka qenë rasti, pastaj unë jam rezerv. Po të mirë nxjerrin në televizor? Kapiten? Edhe kapitenët. Po flitesh ti se nesër mezi të del gjumi. Natën e mirë. Natën e mirë. Që unë nuk kam. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si më vla? E njoj, e njoj. Miri. I thua në njerëzit, ti kemi shumë para, shtëpinja e jona, e mama e parë. I rriti familja, me trinit e me tjersa, me dashurin për njerëzit në familje.
Për një të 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 një